Në garazh, e që me ba të vllovi jam? Qysh more motrat në garazh dhe balduzkat mrena? Ani, ani vllovi jam. Ani, jo s'po vina heq për garazh, po rrina n'shpia tona. Na veç patëm qef marrë pak me të po se, jo që diçka, as nuk po vi me hongër, as me pi, veç me të po. Bile dhe kafen e kishëm qitë vetë. Ani vllovi jam, ani. Ani vllovi jam, ani. Hajt se pi kallzoj edhe Sabris, se u bo gati. Ani vllovi jam, ani. Tom. E more boba jam, ti ki faj që s'ke përdor kondom, po e ke maru këtë farë qyli. Motrat hajde n'garazh e balduzkat mrena. Hajt vlo, hajt. E drejt që hon që kjo 2025 ta që heti shkon për balduzka e baxhallak. Baxhanak. Drejt që hon, ha.